Mjetë që presin të nisen drejt brigjeve dhe familjarë që presin të afërmit e tyre për të kaluar pushimet. Kjo është panorama që paraqitet këtë fundjavë në portin e Durrësit. Ndodhemi në pikun e sezonit turistik të këtij viti dhe çdo ditë rritet numri i udhëtarëve që mbrin në vendin tonë nga porti i Durrësit dhe më i madhi në vend. Vion kështu fluksi i hyrje-daljeve të udhëtarëve, për përballimin e të cilit tragetet në portin e Durrësit po aplikojnë lundrimet vajtje-ardhje nga e mërkura deri të dielën e çdo jave. 5 tragete pritet të mbrin vetëm këtë të shtunë në portin e Durrësit, nga linjat e Barit dhe Ankonës, që pritet të sjellin rreth 7500 udhëtarë, ndërsa numri më i vogël është drejt daljes. Policia kufitare po punon me kapacitet të plot me 20 sportele në funksion për përpunimin e pasagjerve dhe mjetet e tyre. Sipas të dhënave të bëra publike nga vet autoriteti portuali i Durrësit, fundjava e parë gushtit solli në vendin ton 17100 pasagjerë, mes të cilve 8704 shtetas shqiptar dhe 8396 shtetas të huaj, si dhe 5343 automjete. Ndërsa në dalje, kjo shifër ishte disa herë me ullët, konkretisht 6266 pasagjer, 2037 prej të cilve shqiptar dhe 4229 shtetas të huaj, si dhe 2036 automjete.